Të nderuar shikues, ju përshëndes, jemi në transmetim të drejtpërdrejtë nga stadiumi Fadil Vokrri, ku bashkë do të përcjellim duelin e vlefshëm për xhiron e 30 në Albi Mall Super League në mes të Prishtinës e Ferizajt. Nis dueli në Fadil Vokrri. Bueje. Ndërhyrje e ashpër e Buejës. Orës për Prishtinën. Nuk ka të verdhë, mirëpo është i kuqi. Minuta e 25. Vjen ndërhyrja e Dion Gallabenit. Si ja kundërsulmi tani nga Prishtina, që vjen goditja qendrore. Pjesës së parë. Ja rasti për Prishtinën, dobët gjuan. Ja ky top në zonë, çfarë mundësie për Ferizajn, Betim Haxhimusa, Edon Sadriu, bllokohet goditja e tij. Nuk pati offside këtu. Çfarë mundësie ishte kjo për Zaj ndajnë pikët në kuadër të xhiros së 30.